Po. Nuk ju përmend emrin son, ju lutem. Zonjë, e para punës unë nuk ju përmenda emrin juve një, si fillim. E dyta ju dhe të gjitha këto gratë këtu, bëni mirë ta kërkoni replikën kur dela i zotria, edhe i merë gratë me radhë, me zë, me gishtë drejtuar, edhe me atë lumë që nxjerr nga goja. Prandaj ulu, edhe përballoheni retorikën, se tjetër retorika, tjetër lumi. Tjetër. Dhe mosu prekni nga retorika. Ngrini nivelin se me çfarë dëgjova un këtu tani ka rënë niveli fare. Do me thënë një kryetar partije, opozite, pretendent për të udhequr popullin drejt një republike të re, që qohet këtu dhe flet, sikur sapo ka dalë nga klubi, mbasi e kanë dërur dhe e kanë rrahur, jo vetëm i dërur, po dhe i rrahur, edhe bërtet pa mëndje, është gjunaf i madh. Me gjitha të, unë nuk do hy në ato muhabete, se është nivel shumë i ullët. Sa? Është nivel shumë i ullët. Pa tjetër do t'i japë fjallën për replikë, të mbaroj fjallën se ka marë kryeministri. Për të farë. I dhash fjallën kryeministri. Replikë për çfarë? Për kë? Replikë përse? Përse? Por ajo që dëshmoj këtu lulzimi është që ka balona tabake, ka balona ta uke, po ka dhe balona pa bisht fare. Edhe erri këtu si balon pa bisht, edhe u rrodullua për duke parë që mbush i kohën me fjalë, dhe tani pak fakte. E ngritë zëri lulzim, dhe nxore nga goja pislëk të mafë, duke më akuzuar mua që unë gënjej, kur flasë për fondin, e vendosur në dispozicion këtu në bugjet, që është gjë që verifikohet është me shkrim, e vendosur në bugjet për impiantet. Po ta përsëris prapë, nuk thash 9 milion euro, thash rreth 9 milion dolar, dhe egzaktësisht fondi i vënë aty, që ta mësosh ta lexosh, pra ndaj kur të themun ty që është i mos shkon bas balonave, nuk flasë për njërin e për tjetrin, flasë për ty, se i gjimon balonave edhe nuk kupton së qa fletë. 630 milion lulzim, 6.3 milion dolar janë në bugjetin e Ministrisë së Energjisë dhe Infrastrukturës, dhe 1.200 milion shtjetër është pjesë e detyrimeve të bugjetit shtetit, që buron nga një zbërthim në akt nënligjor të këti procesi, ku pjesën tjetër kontributit lulzim e bën Bashkia Tiranës. Pra ndaj, kur vjen këtu bën trimin, ngre trashe dhe zërin, edhe mos nga tro nga kërkesën e përgjithshme, që është e parashikuar aty, po shko shiko bugjetin e Ministrisë në gjithë, mësot të aledzosh, për para se të recitosh, edhe ndrojë plagën, e para, e dyta, edhe the këtu që rruga e Arbërit ka vajtur 55 miliard, me aritmetikën tënde po, me 58, 56, sa duashti, me aritmetikën tënde po lulzim, ashtu shkojnë rrugët, se ashtu unis edhe rruga e Kombit, ashtu unis edhe rruga Elbasanit dhe tjera, rruga e Arbërit zotri është 33.6 miliard, dhe nuk lëviz, dhe nuk shtohet, dakord, dhe situacionet e krijuara nga punët e paparashikuara që ta mësoni ju, edhe mos qeshni kur flisni vet e qeshni vet, se s'kuptoni as që flisni, s'kuptoni as që dëgjoni. 33.6 miliard është rruga e Arbërit, dhe të gjitha situacionet nga punimet e paparashikuara nuk janë si tendera që bëhet ti lulzim bashkë me Partinë Demokratike, se s'kam personale me ty, se ti bashkë me tjerët ke qënë.
një çorbë keni ngrënë, një çorbë keni gatuar, një çorbë keni vjerë, e një çorbë keni bërë për Shqipëri, ku i filloni të rrugët, i filloni të rrugët me një fond, si rrugën e Elbasanit, edhe i çonit me 2 fishin, 3 fishin, 4 fishin. Rruga e Arbrit për buxhetin e shtetit. Po mirë, tani si është kjo punë? Po mirë, si është kjo punë tani? Kur çoheni ju, edhe flisni këtu, edhe s'lini gjë pa thënë, nuk ju ndërhyn njëri, ju pse ndërhyni më zotë? Mo pse ndërhyn? Për çfarë ndërhyn ti? Ti pse ndërhyn? Mo zotri, e ndërpreu njëri atë ku foli, që nuk latë shara pa thënë, e ndërpreu. Pse ndërhyn ti? Ti për çfarë ndërhyn? Nuk jam Edi Paloka unë, e, mos ndërhyn. Për çfarë ndërhyn, mo zotri? Mo për çfarë ndërhyn? Zoti Bardi, ju lutem, jo nga vendi. Ora ka mundësi të nuk jam këtu sqaroj ty. Jam këtu të jam këtu për replikën. Jam këtu për replikën. Mos më ndërhy se që rrugët e bëra për jush me tendera fillonin me një shumë X dhe kanë përfunduar të gjitha me 2 fish e me 3 fish e me 4 fish. Ky është fakt. Ky është fakt. A e kuptove? O çash? O çash këtu? Ju O çash këtu? Ulum. Po ulum. Zoti Bardhi, ju lutem, uluni dhe mos flisni nga vendi. Ulum ose zotri ulum. Ulu. Ulu. O çfarë bëni? Ore çka? Ore pse nuk qetësohen? Morë më lërë të flasë për zotri. Ore nuk është e thënë fare që unë të them gjera që të pëlqejnë ty apo juve. Ka mundësi të mbaroj fjalën? A ka mundësi të mbaroj fjalën? Se tani keni dalë me formulën e re që e kanë bërë të tjerët. Baltën nuk e mbajmë dot ne, se ju s'keni qenë aty në fakt. Ju s'keni qenë aty. Zoti Bardhi, ju lutem. Ju e keni dalë me teorinë. Ju lutem, Zoti Bardhi. Duhet ta kemi përballë që ta njohim. Po mi qash kjo të shë, se kuptoj. A ka mundësi të vazhdoj unë? Po ty të ndëpreu njëri ty që më... Ty të ndëpreu njëri ty që më qesh edhe bëna të busqeshin të ndë... Po për qash kjo ndëpreu? A ka mundësi ti vëshqecina të ndëpreu njëri ty? A e kanë vetë? Regull, dakord. Toyota Yaris në lulzim, se e përmënde. Pse nuk shkonë në gjukatën në Belgjikë? Sa herë të kanë ftuar? Sa herë të kanë ftuar? Sa herë të kanë thirrur në gjukatë? Ha? Cila foltore? Sa herë të kanë, s'ta kam thënë njëherë, se kam ditë përpara foltores unë. Po sa herë të kanë thirrur? Pse nuk ke shkuar? Shko dëshmo atje për Toyota Yarisin. Se të kanë thirrur si person ndjeni atje dhe mos hajtë ta përmendësh këtu. Tjetra dhe e fundit që kam për çështjen e skanerit. Bëre gjitha të bolori, skaneri. Unë nuk them që s'duhet skaneri. Unë them pse skanerin duhet ta paguajnë qytetarët. Pse? Dhe flas për filozofin e partneritetit publik-privat. Është çështje filozofie kjo, nuk është çështje a duhet skaneri. Është shumë e thjeshtë. Nëse një partneritet publik-privat e thash për para, është një shërbim të cilin shteti do ta bëj për vete, jo për qytetarin. Në rregull, ta bëj. Po pse e faturon qytetarit? Ky është ndryshimi midis si i kuptoni ju koncesionet dhe si i bëjmë ne partneritetet, sepse të gjitha partneritetet tona shkojnë në funksion të qytetarit, se në fund të ditës dializën nuk e paguan ai që e ka nevojë, e paguan shteti. Instrumentat mjekësorë nuk i paguan ai që futet në operacion, apo e nëna që lind, i paguan shteti. Laboratorët për analizat modernizohen, nuk i paguan qytetarit që ka nevojë, që ti thotë shteti, shiko se ne kemi blerë ca gjëra të reja këtu dhe ti do të na japësh lekët. Jo, është detyrë e shtetit. Dhe shteti paguan. Prandaj ato nuk shkojnë. Nuk shkojnë tek oligarkët. Ato shkojnë për të shlyer investimin që partneriteti privat bën
në funksion të përmirësimit të shërbimit. Po të bësh një shërbim ku ti ke nevojë të kontrollosh maune dhe t'ja vësh bizneseve faturë në çdo faturë që ata kanë, kjo është grabitje. Ku di flet për grabitje? Kjo është grabitje. Kjo s'ka të bëj me duhet skaneri, s'duhet skaneri. Ka të bëj me filozofinë, ka të bëj me qasjen. Por, me që dëgjova unë tani, gjendja është e rëndë shumë. Ka rënë fare gardhi i vetëpërmbajtjes, edhe është shfrenuar goja me sharje, me fyrje, me akuza, u bë këtu një bolori, një soj si na kishte ardhur prapë këtu në mes ai tjetri. Por ai është origjinali. Është origjinali. Është origjinali ai. Është origjinali dhe sa për atë lulzim çështjen e besimit, çështjen e besimit që e flet gjithmonë që prandaj juve su besojnë shqiptarët e prandaj juve su. Po kujt i besojnë shqiptarët? Kujt? Ty. Do kujt i besojnë? Dakor, ne s'na besojnë. Besojnë ty. Ju besojnë juve. O lulzim, sa nga këta që kërë dhe rollu këtu tani që përflasin, besojnë ty? Sa? Si pas te? Nga këta që janë prezent në salë, sot, nuk përflasin për ata që si janë. Nga këta që janë këtu, që nga radha parë këtu që i kam për balë, dy, deri ta ata në fund. Sa janë... Në rego, në rego, në rego, shumë mirë. Ja një e paske. Po, po unë e kam për të, se dua ta ndihmoj. Bëj një reflektim, shikoj mirë dhe ty për zotri nuk të beson gjysma e këtyre që janë këtu kur del flet. Dhe pretendon që po të besoka Shqipëria dhe ca forca të errëta që kanë vënë në mes teje edhe të ardhmes, edhe na kanë vënë ne këtu që të mbajnë errësirën. Kurse ti, komisari i dritës, po përpëlitesh këtu që t'i sjellësh dritë Shqipërisë, o lulzim. Mbau më burr, mbau. Mbau se për burrat janë të gjitha, mbau. Mbau mos e lësh veten fare kështu se u bëre komplet mbau tani. Mbau, dakor? Mbau. Dhe